Bes Kallaku është një emër mjaft I përfolur për momentin. Ai po përflitet për një ndarje me partneren e tij, Xhensilen me dizajn, por deri më tani asnjëri nga të dy nuk ka reaguar. Së fundmi është zbuluar diçka. Personazhi I parë I reality show Ferma VIP është aktori mirënjohur Bes Kallaku. E kush më mirë se katundari më I famshëm në Shqipëri do I përshtatet një formati të tillë, në rolin e moderatorit apo të fermerit. Aktori pritet të surprizojë publikun, duke e lënë këtë një enigmë. Ferma VIP është reality show I ri që do të nisë në Vision Plus dhe në dy kanale të dedikuara 24 orë në trink. Me producent Holda Dulakun, Ferma VIP do të jetë një format ndryshe, ku nuk do të mungojnë artistë nga Shqipëria dhe Kosova. Me zgjidhje të mnajës, Bes Kallaku pas ka zgjedhur që të nisë një rrugtim të ri. E po suksese!